Mjeku çudit botën, kosi çdo mëngjes shëron këto tre probleme. Ja kush duhet ta konsumoj me njerë. Kosi është një nga ushqimet e bulmetit nga më të konsumuarat për shqiptarët. Ai nuk bëhet kur i mërzitshëm dhe mund të kombinohet fare lehtë me shije dhe ushqime të ndryshme. Kosi mund të hahet me të ëmbla, me të kripura, në mëngjes, në drekë ose në darkë, për një vakt të lehtë ose edhe për një përzgjedhje të mirë ushqimore në dobi të organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Shtimi i kosit në rutinat tuaja ditore mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë në dobi të shëndetit. Për sa kohë, kosin e konsumoni në formën e tij natyrale, përgatituni të merrni përfitime të rëndësishme ushqyese. Ekspertët shtojnë se një tas kos i shtuar në dietën tuaj ditore mund të jetë një përzgjedhje shumë e çmuar në mbrojtjen e organizmit, gjithashtu edhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Nëse doni të merrni të mirat e tij në dietën tuaj, atëherë kosi duhet të konsumohet çdo ditë. Kjo pasi ai është i pasur me minerale të mira të kaliumit, kalciumit, elementëve ushqyes, kundër radikaleve të lira, gjithashtu edhe në mbrojtjen e imunitetit tuaj. Ekspertët shtojnë gjithashtu se shtimi i kosit në dietën tuaj ditore mund të sjellë një sër përfitimesh të rëndësishme. Ndaj ju ftojmë të dëgjoni me vëmendje këtë video deri në fund. Kosi përmirëson sistemin tuaj tretës. Kosi përmirëson tretjen dhe konsumi i tij ditor, veçanërisht në vaktin e parë të ditës, siç është mëngjesi, eliminon nga sistemi juaj tretës toksinat dhe bakteriet e këqija. Ai qetëson gjithashtu sistemin e rënduar nga inflamacioni dhe nga komplikacionet e tij, duke e bërë tretjen më efektive dhe gjithashtu më pak të prekur nga komplikacionet e ndryshme. Kosi është një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese për dietën tuaj edhe për të rritur sistemin tuaj imunitar. Kosi ka aftësinë të mbrojë imunitetin, ta bëjë atë më të shëndetshëm, më të fortë, sepse kosi përmban minerale të dobishme të tilla siç janë për shembull zinku, magnezi dhe seleniumi. Kosi është një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese edhe për të ulur nivelin e presionit të lartë të gjakut. Kaliumi që gjendet te kosi ndihmon në eliminimin e kripës së tepërt nga organizmi. Në këtë mënyrë kosi do të ndihmojë dukshëm në shëndetin tuaj dhe gjithashtu do të parandalojë edhe komplikacionet e tij. Kosi parandalon problemet e infeksioneve. Kosi është veçanërisht një aleat i femrave në betejën kundër këtyre komplikacioneve, citon Health Line. Ndaj përfshirja e tij në dietën tuaj ditore mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë. Kosi ushqen kockat. Një filxhan me kos çdo mëngjes do të ofrojë të paktën 275 mg kalcium. Për këtë arsye, konsumi i kosit që në mëngjes u ka dhënë kockave forcën e duhur për t'u përballur me aktivitetet e ndryshme ditore. Shtimi i kosit në dietën tuaj ditore mund ta pasurojë organizmin me prebiotik të rëndësishëm. Kosi përmban probiotik, të cilët eliminojnë mikroorganizmat e rëndë nga trupi dhe sjellin gjithashtu rezultate më të mira ushqyese në dobi të tij. Nëse jeni një person që vuani nga probleme të caktuara, siç është edhe tretja e dobët, atëherë shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore mund të jetë një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese në dobi të organizmit. Kosi është mirë të konsumohet edhe për të forcuar organizmin pas një aktiviteti të caktuar fizik. Proteinat që gjenden te kosi japin muskujve aminoacidet që i duhen atyre për të rrimë këmbur pas një aktiviteti të caktuar fizik. Pas këtij të fundit, njerëzit kanë gjithashtu rënje energjie dhe duan ta rikthejnë atë. Dhe shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në dobi të organizmit, gjithashtu edhe lehtësimin e komplikacioneve. Kosi do të zbusë nivelin e alergjive. Personat të cilët konsumojnë kos rregullisht kanë më pak mundësi që të vuajnë nga problemet alergjike, sidomos edhe gjatë kalimit të stinëve. Ekspertët shtojnë vazhdimisht se konsumi i kosit në rutinën tuaj ditore do të jetë një nga përzgjedhjet më të mira në dobi të shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve.
Shtimi i kosit në dietën tuaj do të përmirësojë gjithashtu peshën tuaj trupore. Kosi përmban vetëm pak kalori dhe për më tepër, falë konsumit të tij të rregullt, ju do të keni një nxitje më të mirë të qelizave për të evituar shtimin e kilogramëve të tepërt, gjë e cila do ju ndihmojë të keni një peshë të përkryer edhe më pak kilogram të padëshiruar në organizmin tuaj. Shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore të konsumit mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese edhe për të pasur dhëmbë të shëndetshëm. Kosi i mbron dhëmbët nga kavitetet. Ai përmban gjithashtu acid laktik i cili ndihmon mishrat e dhëmbëve dhe dhëmbët të qëndrojnë më të shëndetshëm dhe gjithashtu edhe më të mbrojtur. Shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore sipas ekspertëve të Healthline do të jetë një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese në dobi të shëndetit të dhëmbëve dhe gjithashtu lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Ekspertët shtojnë se sa më natyral ta konsumoni kosin, aq më pak probleme do të keni në organizëm. Këshillohet më mirë konsumi i kosit të përgatitur vetë në kushte shtëpie, kështu do ta keni më të lehtë të merrni anën e tij pozitive dhe gjithashtu të lehtësoni efektet negative në dëm të shëndetit tuaj. Kosi, për shumë arsye, duhet të jetë pjesë prezente të dietave tuaja. Ai është i mirë për kontrollin e peshës së rregullt trupore. Kosi është ideal për të kufizuar kaloritë. Ai shuan urinë dhe nepsin dhe mbi të gjitha është një ushqim që mund të kombinohet me shumë receta dhe të mbajë konstant kilogramët tuaj trupor, duke u mbajtur në një peshë më të shëndetshme dhe duke evituar gjithashtu edhe dëmet e kilogramëve të tepërt. Shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore i bën shumë mirë edhe shëndetit tuaj të stomakut. Probiotikët që gjenden me shumicët e kosi janë efektiv kundër problemeve të konstipacionit, gjithashtu inflamacioneve të zorrës, problemeve të traktit tretës dhe rëndesave të tyre. Shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë për të forcuar imunitetin dhe për të mbajtur larg gjithashtu shqetësimet e tij. Kosi mbron imunitetin tuaj e bën atë më të fortë dhe parandalon luhatjet e pakontrolluara. Ndaj shtimi i kosit në rutinën tuaj ditore do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë edhe për shëndetin tuaj të kockave. Një filxhan me kocë çdo mëngjes do të ofrojë të gjitha mineralet e duhura siç janë kalciumi dhe kaliumi për t'i dhënë forcë kockave tuaja dhe do të mbajë larg gjithashtu komplikacionet e tyre dhe do të lehtësojë rezistencën e trupit. Ekspertët shtojnë gjithashtu se konsumi i kosit në rutinën tuaj ditore, sipas ekspertëve të Healthline, do të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese në dobi të shëndetit dhe lehtësimin e shqetësimeve të tij. Kosi është i mirë për shëndetin e lëkurës dhe konsumi i rregullt i tij do të kthehet në një aleat të vërtetë edhe në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Kosi është një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese në dobi të shëndetit. Ai nuk bëhet kur i mërzitshëm për sa kohë konsumohet si duhet dhe kombinohet në recetat tuaja ditore. Kosi është një nga produktet më të mira të bulmetit, i cili merret gjatë fermentimit të qumshtit. Bakteriet e përdorura të kosi janë gjithashtu shumë të rëndësishme për aktivitetet tuaja shëndetësore. Ndaj, kosi natyral i përgatitur vetë në kushte shtëpie do të jetë një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese në dobi të organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Kosi mund të bëhet nga të gjitha llojet e qumshtit, por varieteti i qumshtit të dhis gjithashtu mund të jetë një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese në dobi të organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve. Shtimi i kosit natyral në rutinën tuaj ushqyese mund të jetë një nga përzgjedhjet më të mira që mund të arrini të realizoni në dobi të shëndetit gjithashtu edhe lehtësimin e komplikacioneve. Ekspertët shtojnë se kosi i thjeshtë pa aditiv është një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese për organizmin. Kosi do të përmbajë nivele të larta të vitaminës B, veçanërisht të vitaminës B12, gjithashtu edhe riboflavin. Të dyja këto mjaft të rëndësishme për mbrojtjen e organizmit kundër radikaleve të lira. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë
të mos zëvendësojë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.